të vlerësosh ata që kanë kontribuar ndër vite në sportin e Shkodrës. Kjo është nisma e sport të klub Vllaznia, që këtë herë u ndal në bashkin Veudejës, atje ku një nga themeluesit e sportit të gjudos në Shkodër, por edhe në Shqipëri, kampion kombëtar si individ, antar i ekipit kombëtar, trajner po aq i suksesshëm, Anton Shkoza, mori i vlerësimin e mirënjohjes. Sa herë që vi këtu, më thonë drejtën ndihem mirë, sepse shoh që ka njerë që stërvitin, shoh që ka ta njerë që stërvit, që stërvisin fëmijë edhe grupë moshat, sepse jo rastësisht gjudoja e përfaqësuar për Irush ka rezultate kaq të mira. Janë rezultate që ne në kanë motivu, në kanë motivu për me mbështetë sa nga në mundësive tona. Jeni ju që ja keni bërë edhe në vetit për mbështetje. Unë kam këtë si në ndërën që me edhe një certifikat me një njohjet, njën prej figurave shumë të rëndësishme të sportit në shkollën. Njën prej personave që për 27 vite më rralë, që u garantoj që është shumë e fështirë me ba trajnerin, me ba mësusin, me ba prindin, marë për ditë së vitje, për çdo javë së vitje, për çdo vit së vitje, e vite më rralë së vitje. Që ka ndërru Shkodrën, në aktivitetet kombëtare edhe ndërkombëtare. Është një vlerë shumë e madhe jona. Prandaj ne vlerësojmë punën e tij. Shkodra ka pasur gjithmonë fill, por ajo garantoj që është vend unikal në Shqipëri që ka njerëz të tillë. Kush mund të japet një arsim më të madh se kjo? Kjo ka i domethënie të madhe, ka i mesazh të madh. Sepse sporti nuk ka vetëm për medalje fare. Ish-kampioni Anton Shkoza, si pasojë një traume të rëndë gjatë procesit stërvitor, ka vite që vuan problemet e paralizës, por kjo nuk e ka penguar as pak, që fal pasionit, këmbgulljes dhe vullnetit të madh që ka për këtë sport, të vijoj punën në organizimin dhe drejtimin e ekipeve të gjudos shkodrane. Situatë kjo që në opinionin sportiv e krahasojnë me një legjendë të gjallë të këtij sporti. Për të theksuar është se për krah Anton Shkozës, tashmë është edhe vajza e tij Aurora, si dhe e dy djemt, Giovanni dhe Luigi, që të tre kampion kombëtar, madje në vijim edhe duke drejtuar ekipet e gjudos Vllaznia për femra dhe meshkuj.